Dhoma vendore e avokatis në Lezhë ka zhvilluar një protest paqësore. Marshimi ka filluar nga gjykata e Lezhës në drejtim të sheshit qendror të qytetit. Avokatëve të Lezhës u janë bashkuar dhe avokatët e Kurbinit, të cilët tashmë për datat 21 dhe 22 qershor, përveç 50 çështjeve ditore që kanë pezulluar edhe masat e sigurisë. Protesta sotme është një protestë e thirrë dhe organizuar nga Dhoma Vendore Avokatis Lezhë në qytetin e Lezhës për të ngritur zërin dhe për të sensibilizuar qytetarët që e drejta e tyre për akses në sistemin gjyqësor të mos cenohet prej hartës së regjisorë. Ne jemi të vendosur që të vazhdojmë protestën edhe në qytetin e Kurbinit dhe të Krujës në ditët në vijim, por edhe me masa më të ashpra. Dhoma Vendore Avokatis Lezhë ka thirrur sot këtë protestë qytetare për t'i bërë të ditur të gjithë atyre të cilët akoma nuk janë ndërgjegjësuar, se do të vi shumë shpejt dita kur të mos kenë mundësi t'i drejtohen gjykatave dhe mos kenë akses në gjykata. Në qoftë se qytetarët nuk e duan drejtësinë, nuk e duan sistemin e drejtësisë, nuk e duan aksesin në gjykata, atëherë le të mos ta bashkohet. Ne kemi për detyrë t'i themi gjërat ashtu siç janë dhe t'i themi qytetarëve se çfarë do t'i pres nesër. Janë bllokuar dhe masat e sigurimit sot? Masat e sigurimit sot dhe nesër janë bojkotuar nga gjithë avokatët e Dhomës Vendore Lezhë. Do vazhdoni me këtë reagim? Reagimi jon do jetë aq shkohë sa qytetarët do t'ju duhet që ta kuptojnë. Protestës dhe thirrjeve për zgjidhje të kësaj situate është bashkuar dhe deputeti e Partisë Demokratike në Lezhë, Lindita Metaliaj. Padyshim që harta regjyqësore është në dëm jo vetëm të qytetarëve të Lezhës, por të mbarë Shqipërisë, sepse kemi të bëjmë me mbylljen e 18 gjykatave në rang kombëtar. 9 janë gjykata në shkallën e parë, 5 janë gjykata të apelit dhe 4 janë gjykata administrative. Dhe pikërisht sot jam këtu në mbështetje të Dhomës Vendore të Avokatis Lezhë, sepse kësaj dhome janë prekur dhe do mbyllen pikërisht dy gjykata, gjykata e Kurbinit dhe ajo e Krujës, por akoma dhe më shqetësuese është edhe mbyllja e gjykatës administrative Shkodër dhe gjykatës së apelit Shkodër. Kjo do të thotë që do ketë kosto shtesë për qytetarët, do të thotë që do të kenë nuk do të aksesojnë dot në sistemin e drejtësisë, pra do të ketë shkelje të drejtave lirive themelore të qytetarit për sa kohë që ata nuk do të kenë akses në drejtësi. Nga ana tjetër do të thotë rrallë të gjata për të pritur që të vi rralla për gjykim një dosje në apelin e Tiranës. Dhe nga ana tjetër do të thot edhe distancë me kilometra të qytetarit për të marrë pjesë në një proces gjyqësor, por edhe të avokatët që do t'i përfaqësojnë ata do të kenë kilometra shtesë, pra dhe shpenzime shtesë për të bërë përfaqësimin ligjor të tyre. Na ju jam këtu si banore qytetit Lezhës, si pjesë e sistemi drejtësisë që kam qënë qofë në profesion avokatës dhe të përmbaruse gjyqësor, por nga ana tjetër dhe si pjesë e opozitës, për të mbështetur dhomën e Vendore të Avokatis Lezhë, por dhe të gjithë avokatët në mbarë Shqipërinë, që të kundështojmë me forcë hartën e re gjyqësore, pasi është jo vetëm e padrejtë dhe tregon pa përgjegjshmërinë e dyshes Ulsimania Rama, por cënon rënd interesin qytetar, interesin barkombëtar. Protesta do të vijojë të mërkurën në Kurbin, ndërsa bojkoti do të vijojë deri me datën 24 qershor, deri në një kohë kur të merret vendimi për zgjatjen e këtij bojkoti.